Mirëmëngjesi, ju kisha bo thirrje krejt shqiptarëve. O Liza me fëmijë, o vlla të më zonë taksirati me to, ju kisha lut, sherri i saj edhe i fëmijëve të saj po duhet me lshu shpinë, të keni me dije, pasha këtë familje. Ai qysh, qa i të Familje, po t'ju bëj vetë, shiko. Mos fol pa lidhje. Po qa mos fol pa lidhje? Po, qa u boj? O vlla, merri çantën, merri fëmijën, merri dhe shko. Jo. Pse? Jo. O vlla, ti jam e zotë me në shtëpi tem asha. Po, ben zëmë, po, ekstra. Po dhe? Pse po bon qashtu, a je normal ti? Qa ki bre? Qa ki? Që, pse je qashtu? Jo kitë bivajs. Çfarë bëj vajzë? Që di djetë pasha këtë familje, këtë bivajs, pa familje shkoj policisht, tash, pasha, Çfarë bëj vajzë? Dhe më në vlla shu shpinë, kapi fëmijën e tu dhe shko më në Jo. vlla. Ku me shku? Jo, unë e ri këtu që tash. Edhe te ke me ri këtu, ku po shkon? Po në mene këtë të rriha edhe shtati në të rriha. Ku po shkon? Po dalë kështu i ka dune. Pasha këtë familje polici ku me shku, familje po të bëj. Ani, ani. Familje po të bëj, pasha Allahe. Këre policin, hajde. Hajde. O vlla, po është familja në shtëpi tem, car po do më bo. Unë jam këtu për policin, o shka? Pse bre po do luftë me mu, pse bre? Jo, ti po do luftë me mu. Shko një herë, se unë si jo mirë shketi pe njerva. Vjen mirë apet, je. shko për izet, Zoti, shko për Ti izet, po bën Allah. krejt vetë vetëm. Ti po bëjsh krejt vetë vetëm. Unë nuk bëj kur hiq. Unë jam këtu me një mu për me të bu krejt sen kom bu. Oh, ti e këtu më ma shinë, unë po kujnë i mund ti bre, ti ma ke shinë, unë bre, ma ke marrë jetën, pasha hara të shpiq bre.